Kam shumë madje se 90.000 teste janë të disponueshme në Institutin e Shëndetit Publik dhe do të vijoj edhe në vazhdim fuqizimi i kapaciteteve laboratorike, qoftë nëpërmjet të shtimit të numrit të testeve, të kiteve prap laboratorit dhe gjithashtu edhe fuqizimit me aparatura të reja për ta fuqizuar këtë laborator për të përballuar pra ato çfarë mund të vinë nesër. Çfarë është e rëndësishme është që ne kemi një plan, kemi një strategji për forcimin e laboratorit të SHP-s, por edhe për fuqizimin e laboratorit të QSUT-s dhe gjithashtu kemi dhe një plan më afatgjatë në raport me testimin edhe në raport me gjurmimin dhe hetimin epidemiologjik. Ne po bëjmë një punë shumë të mirë për sa i përket rritjes së surveillancës në të gjithë territorin e vendit, duke bashkëpunuar me epidemiologët, me qendrat shëndetësore, me spitalet gjithashtu, për të mundësuar pikërisht të paturin në kohë reale të situatës në kontroll.